Tash, rasti im nuk është shumë reprezentativ, me të thonë të vërtetën, në këtë sektor, por ne kam fillu si bashkë me disa kolegë vendore dhe ndërkombëtare, kemi fillu një biznes me idenë e transformimit të një sektori. Jo domosdoshmërisht të orientum direkt, vetëm drejt profitit, po qëllimi ynë ka qenë me intervenu, me aqë sa mundemi me ndihmu që një sektor, si që është sektori pemtaris, me fillu me ngja një sektorit njëjtë në kontinentin ku jetojmë. Në që fëse flasim për bujqësin, para vitit 2008, virtualisht bujqësia në Kosovë ka qenë e vdekun, po thuj se inexistente, me shumë pak investime, pa mbështetje shtetërore, prej pas pavarësisë ka fillu me ndihmën shtetërore që të ngjallet sektori. Por në qofë se shohim prej perspektives të sotshme edhe sasin e tollave të taksa paguzve të investume në këtë sektor, nuk duhet jemi të knaqë. Është investu kogja shumë sasi e tollave, por rezultatet mungojnë. Një pjesë e madhe, kemi arritë shumë pak me zavendësu importet, eksportojmë fare pak, edhe pse, si që thatë edhe ju në fillim të emisionit, kushtet klimatike i kemi përparësi të lartë kundrejt prodhuesve të mëdhaj evropian. Kushtet klimatike në Kosovë për disa, sidomos për pemtari, por edhe për perimtari, janë shumë atë mira se sa në, të themin, Gjermani, ose në shumë vendet tjera. Pse? Është një gamë faktorsh, po faktori i parë është mungesa e organizimit horizontal të prodhuesve, ose kooperativave, ose quje si dush. Këtë temën e komunizmit, unë mendoj që nuk ja vlen as diskutohet, do më thonë, ajo është rezultati ignorancës të njerëzve, cilë pritojnë me hynë Google edhe me hullumtu që ka është puna dhe flasin